era fi lung që soj pune. Ta të fjën tata, janë mirë në histori, për sa të të ka me gjenë. Trima janë kondod, trima janë shku, trima kanë lëmë. Aty u pregatit edhe gjithë familje Asharit. Në pikpamje edhe psikofizike ishte i pregatitur për rezistencë, ishte i pregatitur për formimin e një ushtrije e cila do t'jente në luftë dhe për mision e kishte shërimin e Kosovës. Po është edhe një ndjenjë e kenari edhe për ta edhe për ne, kur i shef sëtë familjen Asharit që ushtrit në numë. Janë martë 5 antarë, kanë një 16 fëmijë. Shumë nga ta me Emër Shabani, Ademi, Hamza, Zahidja, edhe së vjen 26. Brenda dhomës, ku kalon pjesën më të madhe të kohës, e ka të vendosur fotografin e dhembjes e të krenarisë. Baba është i bahuri, Ademi, Hamza. Për më shumë se dy dekada, Hava, e bija e Shabanit dhe motra e komandantit Ademi Ashari, i kujton çdo ditë heroin të saj, që tash, si të till, i nje e gjithë Kosova dhe jo vetëm. Në nofshamat e malit, motra Hav e ka krejt të freskët takimin e fundit me vëllain e saj Hamzën. Për shëndetja me të, si kur i lash shije të idhët. Pisnikria nuk e letë nxjerr lot kur tregon se ashtu si që ndjehu, edhe ndodhi. Me vëllan, më nuk u takua. Mas më rami, halë më zaukon, lovë, ja, merë, edhe bujti, sa i vjerë, shumë e dojke. Erdhe bujti dhe u qumë shka ish vjeshtë, që ashtu pak pa i grohë, mas pari herë, se me dalë të këmë harru dhe dhe zonit. Edhe ja dhash një porë që rohë, pa. Dhe dhe më bëtre mami, tha në të më qilluj, tha se me dollë në malë, tha i modhe. Edhe njëri, atë një, e që më rrë këtë që fartë, po dy kurban po, tha shpëse më tha ashtu. Allah, kërë u boni ja u detë, njëri për fërcojke dhe... Ka qenë takimi fundit të ytja, e vlohën. 78 vjeqarja, Hava Gashi, kujton se të paret e familjes sësaj. Gjithmon ishin atdhëtar e në tre breza, familja kishin veç nga një djalë. Thekson se nismën për idealin e madhë e jetësoj i babai i saj Shabani, kur tashmë kishte tre djemë, që si që thot ajo, do t'i dilnin krah. Baba jam, i ri u konë, i me që mu konë, i zëtë ju konë për tëna. Po, vetë në konë, që aja, babën plak, nënën plak, nënëna jam edhe ajë, e kanë mojtë kretë që atë pasunë. Po të në shurretëm, na ka dalë, dalën e pak me mamë dhe ja hajtë minimu dhe që ka herë bobe se nana, urretën vlaznia, që ashtë të ka dalë, ka shpia që shtë, pa shethmija në për shkëllë, në për... Edhe... Se varë si punë të gjallë që janë. Edhe u konë të shpia, u konë janë ordë. Në Kosovë nuk e di, edhe ka thirë babë gjyshin, ka thonë, o Shaboni këtë, ka thonë, po, edhe që të dykon, veç ka dollë kënë, se i në orë me morë, me i pësu klasën e parë. Edhe ka thirë bocën, se në bocë, këmë thonë, e ka thirë bocën, ka thonë, ajde Shaban që shtë, shtë, o shko, ka thonë, ju, vërësën e fakultetin, se këmë kryje, me drezën atëheri, thëshin. Dhe t'jo, hajtë se te je i aftë, e kanë që klasën e pore kanë mësu, sa vjetë ta shtybe nuk dije. U konë mësus? Mësus u konë, mësus i porë, Shabani Ashari u konë. E kanë morë të shpia,
Edhe mas dite e kam sun, ta në shenë Mitrovic, më duke ti kanë pasu, me mojtë mësim ta në shenë, me kry diçka, se pe punëtur të shpia me shku me jepë mësim, pe kry në fakultetin edhe, po ka pak pun, po ja ka rrë këta na. Edhe vlaznia ta në shenë, o rretën e të ashtu. Familia Ashari ka një histori të gjatë, familia Ashari ka një rrugtim të gjatë dhe protagonist kryesor kisha me quajt Shabani Asharin. Shabani Ashari konsiderohet njëri nga protagonistët ideologëve dhe rezistuesve të ideve kombëtare në Prikaz, në Drenicë, sepse ishte njëri nga protagonistët që ishte i diplomuar në medrese, po përveç asaj, pastaj, dikun të pas lufta dytë botënore më njerë, e kryen edhe një kurs mësuesie. Dhe në disa nga fshatrat rreth e përqark të Skënderajt, ai për një kohë të gjatë jep mësime dhe i ngrit shumë kuadra në drejtim të arsimimit në Drenicë. Kështu që, përveç pjesës edukative arsimore, një kontribut të posaçëm me jep edhe në drejtim të inspirimit, të frymëzimit në aspektin kombëtar, edhe të gjeneratave të reja, po pse jo edhe të gjeneratave të mapasshme. Kështu që Shaboni, pra oda Shaboni dhe vetë Shaboni ishin pikë takim, ishte oda, ishte figura që lidhej pothuajse me të gjitha lëvizjet e kohës, lidhe me protagonist të kohës, si me ballin kombëtar, ma dje kisha me e citu veprimtarin e qeshjes kombëtare Dërvish, Kupriva, i cili në atë kohë, në kohëtët e ballin kombëtar, vepronte dhe se bashko me Shabonin vepronin dhe kishin një ide që atëherë, pra që mënerë pas luftës dytë botënore, që të formonin një ushtri shqiptare e cila do të kontribonte në shtirimin e Kosovës. Pra, jem të falë, me njëherë mas luftës e dytë botënore, deri se fundmi. Dhe si pas këtyre rrëfimeve të Dërvishit, Dërvishi vlerësonte se komisar politik në këtë formacion do të ishte pikrisht Shaboni, ndërsa komandanti formacioneve ushtarake do të ishte Dërvishi. Ndonë se brenda familjes ishin fjalë pak, ata punonin fort për të konkretizuar planet se si do të vepronin tutje. Edhe s'ku nejt edhe ata i kom po, po ata ka nejt nënd. Grati veç, kur shka isha i veçha, ku janë ata djetë mëri, jelojnë, për i hovë, jenë dollë, dijen shku të kënë, i, janë shërë. Nuk ka pas shumë biseda, nana ju. Ju, asna, ma. Ja, heq. Ata botë si me ta që shi ka posë, se për e ravnim nuk kanë posë. Atëre jëmë kone vogëli, edhe ta shikur janë, ja ka një ta, une jëmë kone martune, besa nuk këm nejtë në gjitha të jëmë shku këm nejtë, 2-3 netë, një ovë. Bisedin me mu se kanë bëhë vlaznia, se ata nuk është aja me bëhë me kanë dushë. Kjo familje cila njëjej në këto anë edhe për gudzimin, për tradicionalitetin, për revolucionin që e kishin në shpirt, atër shiquan mundësi tjera se si të vazhdoj me tutje. Ndaj edhe Ademi si pasku me vlëzret Homzen dhe Rifatin, atër në bas të një organizimi që ndodhin e mes të profajsuzve të Republikës Kosovës në atë kohë, dhe përfajsuzve të Republikës të Shqipërisë, ma konkretisht ishë presidentit Ramiz Alia, erdhe në përfundim që të fillojnë ushtrimet e para në Shqipëri, dhe atër ishin dy grupe, grupi i parë në basë të organizimeve, ishte Zahiri, Sali Qeku dhe shumë veprimtarë, që kryesisht bënën ushtrime ushtarake në të torë të vitit 1991, ndërsa në grupën e dytë bënde pjesë edhe Ademi Ashari,
që vinte nga Drenica dhe se bashku me të ishte edhe Murati, pranipi i tij Murati, djali i Rifatit, ishte Said Jashari dhe ishin edhe Ilazi, Fadil Kodra dhe bashkëluftar tjerë të Drenicës dhe më larg. Dhe e këta që ndruan në ushtrime ushtarake plot një muaj për t'i përfundu ato. Por para se të shkonte Ademi atje, shokëve të vetë ju thot kështu e citoj. Thot, po shkojmë në Shqipëri që ta themelojmë, që ta formojmë ushtrinë e Kosovës, e cila do t'i dalë Zot Kosovës dhe do të realizoj kauzën e saj për shërimin e Kosovës. Të trajnuar ushtarakisht e të armatosur, një grup i vullnetarve në përpjekje për të ngritur ushtrin kthehen në Kosovë. Mes tyre ishte edhe Adem Jashari. Ata që ishin të vendosur për të hyrë në Kosovë, po thuj se ishte vetëm 22 veta. Dhe udhëheqës që i printe grupit ishte Sali Qeko, që ishte në gjithsej 23. Në mesin e tynëve po ishte edhe Adem Jashari, të cilët u armatosen lit me armë krau, automatik, murtaja dore, revole, municione, bomba, dhe me 20 orë pra u futën përmes kufirit shqiptar në Kosovë. Me njëherë pas futjes, si që duket këto levizje i binë në vesh shërbimeve inteligjente serbe, dhe shumë prej këtyre që ishin hinë arrestohen, disa prej këtyre largohen prap jashtë nga Kosova, dhe përpjekja ishte që të arrestohi edhe Ademi me bashkëluftarë. Me të dëgjuar Ademi për gjitha këto, imobilizon shokët, ju tregon për rrjedhën, dhe Ademi me Homzën dhe me bashkëluftëtarët e Drenicës vendosin që të rezistojnë. Dhe saksisht, me datën 30, 10 të vitit 1991, forcat e armatosura të policisë serbe e rrethojnë familjen Jashari dhe për herë të parë kjo është sulmi që e sulmojnë këtë familje me qëllimin që t'i zojnë të gjallë protagonistët dhe shumë prej armatimeve që ata posedonin t'i mernin. Mirë po, vëllezërit Jashari vendosin që të kundërveprojnë, pra këtë rrethim e qajnë përmes grykës e pushkës, duke hap zjarën e ta, dhe pas një lufte disa urshe, që ju vindim edhe disa bashkë fshatar dhe bashkë vendas të Drenicës për kasi shtrethit të Skënderaj, atëherë këta përfundimisht larguan nga rrethimi dhe shkojnë në drejtime tjera. Pas rrethimit të parë, kullat e Jasharajve do të bëheshin vend takimi veprimtarve të çështjes kombëtare, e familja do të jetonte në ilegalitet për një dekadë. Nëse ja fillon të soj pune, ata të lëmë tata, janë metë në histori, përsa të të kam e gjenë, edhe din që qërë pune kanë bëhë dhe këqysh janë shku, që atë nga bërdë vetë, 7 vjetë, 9 ditën, nuk është e letë për neve, po mas janë metë një starije për menen për gjithë mënë, sa të të kam e gjenë, me grove, me thmije, mija 7 vjetë, që ka din? Po janë konë të i beton të zëtë, si djemë, si grotë, si më vlaznia, Nipa, mesa, si ka tre mësini pe kur gjofit. Ja ka njës edhe mo, si ka në rame, më thasë, për përmash, me shku, me thonë, bëla, jo, bëla. Trima janë konë bëllë, trima janë shku, trima kanë lëmë. Ademi, Homza dhe familjen e përgjësi do të jetojnë në ilegalitet të plot, pra ata do të shkojnë her pasere natës, por familja atyre, oda e burave tyre, që ende aty ishte Shaban Jashari në kryet të odës e burave, dhe kjo odë ishte pik takim e pik frekuentim i shumë
organizatave ilegale, i shumë veprimtareve të qeshës kombëtare, aty gjatë gjithë kohës takoheshin dhe bisedonin për strategjinë, për mënyrat e organizimit për shërimin e Kosovës. Dhe pothuajse e një dekadë të tërë këta ishin në dispozicion të qeshjes, për një dekadë të tërë ishin në ilegalitet. Gjatë gjithë kohës ata bënin atentate ndaj policisë serbe që nga viti 1992 ku dijen aksionet e para në Drenas, ku ishte edhe Adem Jashari prezent, pastaj në Runik në vitin 1996, pastaj në vitin 1996, 97 ishin edhe disa atentate në Mitrovic, që shumë prej serbeve të famë, shumë apo famë keq, pra u vranë si rezultat i aksioneve që aty ishte edhe Adem Jashari. Dhe në fund fare, gjatë gjithë këse kohë, krahas aktiviteteve, krahas aksioneve, krahas pregaditjes psikofizike, aty u pregadit edhe gjithë familje Jashari, përfshin këtu edhe fëmijën, përfshin edhe gratë dhe gjithë familjen e përgjësi. Pra u kryu një vedie, u kryu një besim, u kryu një sigurie lartë që ata nuk do të leveznin nga shtëpia tynve dhe në çdo kohë kur e lypte nevoja, do t'i përkranin udhëhecit e tyne që ishte Shaboni bashkë me djemt. Epopesë së rezistencës deri në vdekje të 59 personave, 20 nga të cilët të familjes së ngushtë Adem Jasharit i paraprin rrëthimi i dytë në dimrin e vitit 98. Rrëthimi i dytë i familjes Jashari pastaj u ndodhi me datën 22 janar, pra të vitit 1998. Atë ditë kur rrathu dhe supozohet që ishin një sit speciale në krye me Arkonin dhe nuk qëndron të mrena Ademi, por aty ishte Shaboni bashkë me Homzën dhe me Nipat e Mesat. Familia Jashari këtë rrëthim ju kundër përgjigj gjithashtu me zjarë dhe për disa orë gjithashtu u bë luftë. Këtu si pasoj u plagos Selvetja dhe Ilirjona, bijat e Rejfatit, dhe pastaj, pas disa orës, largohen prap forcat e policisë serbe, për të vazhdu me pas me datën 28, që është një betejë e rëndësishme, që është një konfrontim në mes njësitëve të UÇK-s dhe forcave serbe në Qerez dhe Likushan, që tani dihet se si rezultati luftimeve, pastaj për hakmarje serbet aty masakruan mbi 20 veta, fmi, gra, pleqe, kështu me radhë. Dhe Ademi këtu e po, që pas kësajna ata do të kanë target familjen e madhe Jashari. Dhe Ademi i vedishëm për këtu, këthejet në prekaz, këthejet në shtëpinë e tënve, imobilizon familjen dhe bashkë luftaret, dhe tokë se bashku vendosin që të rezistojnë aty. Për të ardhë, pas disa ditësh dhejet e ngjarja madhe, të epopeja Jashareve, pra data 5, 6 dhe 7 mars, që për gjatë 3 ditësh familja Jashari reziston për jetë avdekje, dhe në rrëthonë të jash zakonshme, të një rrëthimi të jash zakonshme me 2-3 rrath, dhe me bombardimet të një pasnishme që vinin nga ushtria dhe policia serbe, ata rezistuan për gjatë 3 ditësh, deri në datën 7, kur edhe përfundon rezistenca a fundit e familjes, duke u vra antarë të ngushtë të familjes Jashari, 20 antarë. Nga aty shpëton vetëm Besarta, vajza e vogël e Homzës dhe bashkimi. Ndërsa përveç 20 antarëve të ngushtë të familjes e Shaban Jasharit, që binë në këtë betejë, gjithashtu janë edhe 30 antarë të familjes e gjonta Adem Jasharit që bojnë 50, përfshi këtu edhe disa bashkëluftetarë dhe disa familjarë tjerë të ardhë nga teritorit tjera që gjithsej në popi jënë të njohëra me 59 veta. Ata, veç të tyrën e vete kanë posë edhe, kanë posë një dojë, më kome ta, doja maj vaglinë, dojë nëmës,
ai nuk e ka do kërë, edhe janë konë, e se shëshnia, i dini e krejtë këtë usanës, kam nevojë në kërë që me fëllë. Po, kërë orët, momenti, u konë vesh me qa dojë të amin. Për rreth ka posë, në ashta, edhe me thmi. Grau e thmi e krejtë, janë kërë për nga ditë, që aty e dhej sa ka ngotë, 3 ditë. Në stani kam jetë bukën mëngje, se nëna jam nuk e ka hangër bukën me fasaqë. Po me brëmë thartja, kam shti gratë gjithë. Ka një bukë, i kam jetë në shparetë. Gjithësejt jenë 59, prej tyre 4 i quen musafir, po në realitet nuk kanë qenë musafir. Edhe këta i ka lidot periode organizimit, periode e luftës. Daja smone veç ka qenë i pandashun prej tyre. 20 janë nga familje ngushtë. Fatkesish prej kësaj pjesë 20, 13 janë fëmi, tri fatet Hamzës dhe Tademit. Fëmija më e vogël ka qenë Derina, 7 vjetë. Ndërsa në rrëdhë zonja Shore, janë 21 fëmi. Fatkesish Blerimi ka qenë fëmija më e vogël në atë kohë, nuk e ka pas as moshën 6 vjeqore. Kurse më të moshumit janë Shaboni dhe Zahidja, mosha 74 vjeqore. Po, pjesa më e vështirë, e përmendëm është aja pjesa që mungon. I shofëm do të 59 varë, i shohëm të 59 frafi, fatkesisht 10 nga ta mungojnë. Si që thash, ka pas shumë vizitorë që kanë ardhur nga jashtë, edhe ndoshta në kontaktin e parë nuk e ke pas dot me ta, i afru do të thotë me qëllim që më ndihmu diçka, edhe ti kur i afru e ke pas fytyrën e tyne do të veç lot. Edhe vetë janë deklaru sepse në gjallja flet vetë, e në realitet në gjallja flet vetë, sepse këta në atë ku ishë një familje arsimume, për jeta si është bo para luftën në Kosovë, një familjeve ma pasunike. Pasurija është në diçka që sot do shne sërësështë apo e kundërt. Ne kemi po të plët njerës gjatë luftës e kanë dhënë të gjithë pasurin. Po pasurija është familja, fëmija, e këta sakrifikun e dhe gjonë për vetë në qëllim do të lirin e Kosovës. Misionin për liri e qlirim të Adveut, Shabani e kishte menduar herët bashkë me të bitë. Kështu, kronologikisht, Shabani martohet me nënën Zahide nga gecajt e Laushës dhe i kanë gjithsi 8 femi, prej tyre 500 vajza dhe 3 djem. Dhe qifti për mrekulli i lindi, i rriti, i edukoj, i frumzoj në rrugën e drejt të traditës, në rrugën e drejt të adhe dashuris komtare. Dhe gjatë kësë rrugë, ata u formësun dhe po thuj se u kompletun si figura transishme edhe kulturore edhe komtare për të arë deri të ngjarje të mëdha të më pasme. Është më rëndësi, mendoj, të potencohet fakti se gjatë viteve të 10-ta, kur ishin vlimet të mëdha të protestave të nishit, që studentët të thanë dhe shoqëria kosovare kërkonte një barabarësi me republikat tjera jugoslave, kemi protesta, vrasje, dhe në këtë kuadër e kemi edhe rrëthimin e veprimtarve Tahirën e Bimea, që realisht veprimtarë të kohës të cilët u rrathuan dhe qëndruan në kullën e tynve për rreth 20 orë deri sa edhe u ekzekutuan. Në këto rrethona, Shabani me dëbit Hamzën dhe Ademin tentuan që të ndimojnë, por përthuj se ishte e pa mundu për shkak 2 ose 3 rrathave të policisë që tashmo kishin siguruar. Dhe me njerë pas vdekis e tyre, pas vorrimet e tyre, Shabani Ashari me 2 bit, pra Hamzën dhe Ademin, shkojnë të varri, i bojnë dërimet të tyre, dhe betohen para varrit të Tahirit e Nebijit që do të vazhdojnë në rrugën e tyre dhe do të hakmiren për ato që kishte ndodhur. Dhe dorën zemër kështu edhe vazhdoj kjo, pastaj ndër vite kemi suspendimin e autonomisë Kosovës, e cila pasoj me padëgjushmëri qytetare, pasoj me protesta, demonstrata, deri në fillim viteve të 90-ta. Dhe në krye të gjithë këtyre protestave, ishte Shabani së bashku me Hamzën, Ademin e kështu me radhë. Krahas aktiviteteve, pra adhëtare, kulturore, është më rëndësi të potencohet fakti se Rifati pra emigrën
për të siguru financa në përëndim, ma konkretisht në Gjermani, dërisa Hamza, krahat shkollës e kryne dhe shkollën e lartë ekonomike në Pej dhe punsohet në fabriken e municionit aty në Skenderaj. Dërsa Ademi, si djali më i vogël i Shabanit, tër vëmendjen e tij, gjithë kapacitetin e tij e koncentroi në rrethonat e kohës, kryesisht mirëj me protesta, demonstrata dhe 24/7 pothuajse ishin në dispozicion të çështjes kombëtare. Ngjarja bëri kthesën historike e familjes, u adhuroi krenarinë e përjetshme. Mangojnë po apet shëqër janë bo, një pa tonë me thmi, mirë janë, kama se. Më vëtrat edhe aty, me përvenat vend gjithë kushe martume, me thmi, mirë. Kur të shkon tash atje, qysh e përjeton, qysh e shërë? Poi, mërzitëm ka pak, e bojnë Allah që shenë kone, që shenë shkoj, që shenë kanë prite, që shenë... Po, që më bo? Shëqërjen me të dhe një fatë tonë, type, me respektojnë, edhe nusët, edhe qikat nëse jenë martu të anë veç, të treja të shenë pa martu një fatë, se ato qikat e Ademit e Hamzës e Rifatit atë të anë jenë martu. Po kur zatetu, mirë, në telefona që të flasëm, mirë, shnash, ta në më kanë thirë, e doda dhe më orë për fejës, ta shëlloj zdi që është mëj. Se dhe pak e letë, ja, hajde, hajde që atë të vëhëm, rina. A e fizor kur vinë këto datat e marsit? Edhe... Pa i tybe, më zërë e kena, po masi kanë po që farë pune, e ka përse njëri. Po do të me fërsu vejtën, që... Ramja e familjes Jashari, pra, ishte një ngjarje jashtëzakonshme. Pra, rëndësia dhe pesha saj ishte kaloj dimensionit e Kosovës, kaloj kufit e Kosovës, pra ishte një ngjarje gjithë shqiptare dhe ndërkombëtare. Si rezultat i kësaj ramje, në një mënyrë u dha një kushtrim i përgjithshëm, u mobilizu, po thuj se gjithë popullin shqiptar, përfshin këtu popullin Kosovës, por edhe për tej gjithandej në hapsinat shqiptare, dhe ma dje edhe ku do që kishte shqiptar që nga Evropa dhe në Amerikën e largët. Pra, nga kjo epope, ushtria shqiptare e Kosovës u zgjerua në mos të madhe, u konsolidua në mos të madhe, dhe në mesin e tyne u pasurua me shumë vullnetarë, që ju bashkan gjithë në ushtrisë shqiptare të Kosovës, jo vetëm nga Kosova, por edhe deri nga Amerika e largët, dhe kështu kjo pati në një jetë të jashtëzakonshëm, jo vetëm mbrenda etnikumit shqiptar, por edhe i kthej vëmendjen e mediave ndërkombëtare, kthej vëmendjen të diplomacisë ndërkombëtare, dhe qerçet e vendosjes, siç ishin Washingtoni, Londra, Berlini, Roma, Brukseli, këtu më radhë, e këthynë vëmendin dhe i datën prioritet kësaj lufte dhe për të vazhdu me pas edhe me aktivitetit tjera që edhe si rezultati masakrave të mapashme edhe treqakut pa dyshim edhe si rezultati gjithë asoj gamet të gjërë të sakrificës e bërë erdhën edhe dhe të intervenimi NATO-s me 24 mars të vitit 1999 që se bashku apo me partneritet të plot me ushtrinë shqiptare të Kosovës për tokë dhe NATO-ja për ajri arritën që ta mposhtin përfundimisht ushtrinë jugoslave okupatore dhe të kthehet në Serbi. Me këtë rast në Kosovë vendoset administrata ndërkombëtare e UNMIK-ut dhe vetëm pas një shtet formimi disa vjeçar me datën 17 shkurt të vitit 2008, pra vetëm pas 8 vitësh, edhe de jure shpallet pavarësia Kosovës. Sërish vi marsi me të njëjta emocione, po edhe krenar duke pasur parasysh se sakrifica dhe gjaku i tyre na mundson që ne sot jemi të lirë, të kemi një shtet dhe një pavarësi të Kosovës, po kur e shef gjithë këtë numër të madh shqiptarëve, ka qenë ëndra e gjithë atyre njerëzve që kanë radhë, do thotë me vite, me breza, që ta ka një Shqipëri të bashkume, edhe mund të mbirisht se Shqipëria sot është e bashkume. Por e shef gjithë këtë numër të madhë vizitorve, me të vërtet, është një emocion,
emocioni është jashtë zakonisht i madh çdo ditë, sepse ti ki të ballafaqosh dot jo me të njëjta situatë, do të ndrojnë situata të ndryshme, po gjithsesi shpjegimi pranë njerëzve të familjes është më të vërtetë, është emocionues, sidomos për atyre që kanë pasur fatin do ta ta kenë një fat, do ta në farë formë do të jenë dëshmitar të vetë të ngjarjes, po kur je para baset rifat edhe para besartës është një emocion i veçantë, duke pasur parasysh se baset rifat është gjallë dhe pak flitet për ta, për e ka një historinë veti, sepse i bjen dikon 8 vite do atë nuk i ka po familjen. Nga familja ngushtë shumë njerëz mendojnë derisa ne do atë e shpalosim para njerëzve se Rifati ka jetuar në Gjermani dhe ka pas familjen e ngushtë me veti, po në realitet të Rifati kishte gruan këtu, i vritet gruja, tri vajzë dhe një djalë, edhe kur e shef gjitha të kalume me ata që i ka pasur dhe sot nuk jetojnë, edhe ti spjegon për ata që i ka ndodhur këtu, para ti me të vërtet është emocion, jo preks, po shumë preks. Në muzeun brenda kompleksit të kësaj familje, janë vjetra eksponate originale e shumë fotografi që dëshmojnë sakrificën e familjes. Mes këtyre hapsirave, janë edhe rrëfimet trishtuese të humbjes së jetëve të fëmijëve që po atë ditë kishin edhe ditëlindjen. Janë dikon rreth 50 eksponate, jo që janë autentike, si që thua ti, po këto nuk janë asë konzervume, janë vetëm pastrume, edhe me të vërtet janë originale. Janë gjonat të ndryshme, do të mjetë që kanë punu familja, lojnat që kanë lojnë fëmijët, pjesë nga ambistria që janë ushqy, do të antarët e familjës e shari, po aja që atë bjenë sy edhe një farë formë në e ka letu punën, është pjesa me panel me fotografi, kur e shëhë pa opinionit jashtëm se sekreti sërbë do të ka bodi zënë për nxarën, për familjen, mje kje që e thamë, po ka dhe sërbë që vini vizituin, e ata e thonë që dohet të ta është një informacion do të krejt diçka tjetër, dhe sa këtë ndeshën do të me një realitet krejt tjetër, e kur e shef 21 fëmijë, 13 për i tyre mosha menore, 6-17 vjetë, 23 nga gjinia femërore, që kanë qenë edhe shtatë zonë, kanë qenë duke prit fëmijë, ka pas për e tyre trive, a ditë që jenë vra, dhe kanë pas ditë lindjen, a dhe ta e kanë pas dëshirën që ta festojnë ditë lindjen, sot së kuna mushatarët e tyre në përvendet ndryshme, po kjo nuk ka ndodhur dhe fatkesisht atë ditë edhe kanë rënë, po pjesa më e vështirë dhe më e dhëmshme, mund të thonë edhe për ne, edhe për gjithë njerëz, po veçanërisht do të për atë pjesë të familjes, është që sot kur shkojnë tek varrezat, 10 nga varret janë pa trupa mbrana që nuk dihet për fatin e tyre. Brenda një kutije xhami është vendosur një qafore e një gjysmë kamionet për të treguar se jeta u ndal për blerimin e vogël gati 6 vjeç në krah të nënës. Prej kur ka ndodhur ngjarja, 5-7 mars, e deri me tërhiqjen e forcave serbe nga Kosova, dikun i bjen 15 muaj, këtu kanë qenë të ndalume edhe jetat e njerëzve, edhe lojnat e fëmijëve. Edhe pikërisht Sinxhiri e ka do më thonë e ndërprerjeve do të njete jetat e njerëzve në këtë vend, sepse banorët lagjes ishin vetëm policia dhe ushtria serbe, edhe aja kamionet e ka do më thonë e një farë formë do të ndërprerjen e të lojnave të fëmijëve do të në këtë vend për atë periudhë kohore, 15 muaj sa ka zgjatur dhe lufta, sepse këtu ishte do të fillimi edhe mbarimi. Ti ke ish për shembull qytetet e tjera që e kanë gëzuar do të një liri më herët se Skënderaj. E Skënderaj do të ke ka me 18 qeshorë, do thot, mund të thëmë gjerërishtë, ndërta të fundit forcat sërbë do të qenë tërhiqë nga Kosovë, do tërhiqën e kanë pas nga komunë e Skënderaj, nga fabrika municion. Trashëgimtarët do të ktheheshin për të rifiluar jetën aty, në vendin ku undal, të rrethuar me kujtime e krenari. Merë familje vendin, që dërgohet, do thot, nga Rifati, Murati, nga Hamza Bekimi, edhe nga Ademi Lulzimi. Po në këtë rast i ka rrë edhe nga Shabanit, do të taket Rifati. Edhe fatë barësirë do të gjithë kanë lanë pasarës, po shumë njerëz është e pakapshme, do të më kësi më vazhdo jeta, sepse kur i shef objektet, varët, nështë të gjithë ati kujtojnë ato gjemime, me topa, tankave, armët të ndryshme, po është edhe një ndjenjë, është një krenari edhe për ta edhe për ne, kur i shef sot familjen jashari që është rritë në numër, janë martu 5 antarë, ka një 16 fëmijë, shumë nga ta me Emër Shabani, Ademi, Hamza, Zahidja, edhe së dje 26 që bojnë jetën mrapa, edhe Baci Rifati shpesh e thetë, si thonje, unë thetë kam dhonë 56
duke dhëritur edhe Osmanin si pjesë të familjes, po tash në litet e thamë jenë 59 të vronë, po thetë kanë fitu 7 milion shqiptarë. E në e thamë do të jenë 16 milion vizitorë, për gjatë kësaj periode ka pas lufta deri tash. Aty ku takohen e kaluara me të gjitha gjurmët e saj, dhe tashmja që merë shkëlqimin nga po ajo ko, për sëri këndohet kënga e vazhdon rukëtimi. E dalë, i pjatë e nalë që i kanë qita të rrë, shkëjnë sëva, shpe, ku këna fjajtë, ku këna gatu, që aty ku këmë mojë, a këna këna të nësenët, e shpisë, këna të që televizori nështë e shenë i krejtë, mëtra jam e vogla me 2000 e krejtë, mese, nipe, rrishin aty ma shumë, kër ishë pushim i verës. Janë koka dhe blagë lojve që janë konë edhe aty të zëja të janë konë, se më safir kanë posë bëllë, po nuk ja u ka ni. Kër janë këthy ma spori për Gjermënije që janë konë më rote, lulli, bëkimi edhe si gjithë tri e me na hjek neve mërzin, janë eshë në kënojshë në kështë adin, me na shti neve me kesh, po. Po, a petë, alhamdulillah, dhe në këtë. Tash sa vjen, tash sa vjen.